U rikthyem në studio, tash është koha për të ftuaren e parë. Sot nga ora 13 deri në orën 19 do të mbahet një panajeri studimeve universitare, bursave dhe punimit të CV-ve falas, e gjithashtu edhe letrave motivuese. Andaj të ftuar e kemi Verona Sopen, e cila është përfaqësuese e Smart Center. Përshëndetje Verona, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Atër fillimisht, panajiri është në baj dje, apo? Po, dje ka qenë. Mundesh më na tregu që ka qenë qëllimi këtij panajiri? Qëllimi panajirit ka qenë përfaqësimi shërbimeve që i ka Smart Center, sa i përket kurseve përgatitore në disa fusha të studimeve. Mm-hmm. Fillimisht, Smart Center ofron kurse përgatitore sa i përket testeve të standardizuara që e sigurojnë edhe bursa ndërkombëtare. Mm-hmm. Mandej i kemi edhe kurse sa i përket lëndëve për pranime në universitete, si që janë testet pranuese në mjekësi, në mm-hmm. matematikë, në shkenca kompjuterike. Mm-hmm. Smart Center po ashtu e ka Smart Application Agency, e cila merret pikërisht me konsultat rreth studimeve jashtë vendit. Kështu që dje kanë qenë disa prej këtyre, cilat ne i kemi ofruar për falas, edhe kemi pas një pjesëmarrje mjaft të madhe, rreth 100 student i kanë marrë këto shërbime tona për falas. Mm-hmm. Ok, çka u përfshin më saktësisht në këtë? Më saktësisht ka qenë aplikimi i drejtë në universitetet tona partnere, për të cilat ne kemi disa benefite, pasi bursat edhe pranimi në universitet me universitetet tona partnere është shumë i lehtë edhe është më i kapshëm për studenta. Mm-hmm. Mirë, po kjo nuk do të thotë që ne nuk ofrojmë shërbime edhe për pranime në universitetet tjera. Do të thonë interesimi i studentëve pas ka qenë i madh, rreth 100 student kanë marrë pjesë. Qysh ka shku panajiri, sa ka zgjatë? Panajiri ka zgjatë prej orës 1 deri në orën 7, edhe i kemi pas, nëse mund të them, walk-in hours, kush ka mujtë dhe kush ka qenë i lirë, ka mujtë me ardhë dhe me përfitu prej shërbimeve tona. Në zonë sa t'ja ndohë shumë të knaqën, t'u i marë parasysh edhe sukseset që i ka Smart Center ndër vite, pasi në 5 vitet e fundit, Smart Center ka arritë që me aplikimet e tyra në universitete, ta arri një vlerë prej 10 milion dolarësh të bursave ndërkomtare. Mm-hmm. Ok, Verona, sa shpesht janë aktivitetet e tila dhe që shëndikojnë ato tek studentët? Një panajri t'il, Smart Day Event, ka qeni pari për këtë vit, mirë po presim që në muaj në vazhdim të organizojmë shumë të t'il, duke u bazuar në interesimin e nxonës. Mm-hmm. Ok, fillimi i organizimit bëhet këtë vit për herë të parë apo ka qenë edhe më herët? Ky organizim i kësaj natyre ka qenë i pari për Smart Center, mirë po panajire të universiteteve partnere kemi pas edhe më parë. Okej. Okay. Po mendoj që studentët janë do të kënaqur të e pas parasysh që ndërshta shërbimet që i keni ofru në këtë panajer ju hin shumë puna atyne. Qysh kanë qenë komentet e tyre? Në zonë sa janë ndoshë shumë të noqën të i marë parasysh që në fillim e shtë i kemi prit me konsulta, me hullumtimet të universitetetve edhe i kemi prezentu universitetet tona partnere. Mandej kemi pasur edhe tavolinat të veçanta në bazë të drejtimeve ku ata ka ndoshë me u drejtu, në programe të ndryshme studimet, kështu që në momentin që ne i kemi kuptu preferencat e tyne edhe kemi dit në cilat vende me i drejtu, ku edhe vetë se kanë fillu shumë zonë sa dje aplikimin me ne, në për universitete partnere, cilat janë gogja të rangu të nalt. Okej, okay, disa prej tyre ndoshta që mundemi me vëmend ose cilat shtete? Po, në shtete kemi prej Evropës në SBA, në Kanadë, në Australi, mirë po si universitete nëse mundemi me i përmend, është në Jacobs University, Webster University, mandej edhe shumë universitetet e tjera private dhe publike në SBA. Vlen të përmendet që në zonësa tonë janë pranua dhe në universitetet të rangut matë nalë, si që janë Ivy League Colleges në SBA, si që është bursa një prej bursave më të nalëta që i kemi në Smart Center, është fituar në Harvard University. Mm-hmm. Ok. Ndoshta për fund edhe një thirrje për krejt ata që dojnë me ju bashku universitetet. Po, pa tjetër. Unë i kisha ftu gjithë nxënësat që janë tani në fazën e tyre të aplikimit në universitete, me na vizitu neve, pasi me kemi përvojë në këtë fush, mm-hmm. edhe ofrojmë ndihmën e parë që me bë këtë proces sa më të lehtë dhe sa më të sigurt për secilin prej tyre. Ok, para përfundimit, ka edhe ndonjë aktivitet tjetër të cilën po planifikoni me voju si Smart Center? Aktivitetet të tila sa i përket konsultave rreth studimeve jashtë vendit mbahen çdo ditë, kështu që çdo kush është i ftuar
me ardhme i mbaj të konsulta falas, mirë po si Smart Day Event, presim që në muaj të vazhdim të organizojmë diçka të tillë sërish. Okej, Verona, faleminderit. Faleminderit shumë, Verona. Faleminderit.